Po, edhe me thonë drejtën, me qenë i sinqert me juve, mu s'më pëlqejnë dasmat. Mënyra se si bëhen në Kosovë në përgjithësi s'më pëlqejnë. Ty në përgjithësi nuk pëlqejnë dasmat që po i bëjnë kohën e fundit apo edhe më herët? Absolutisht nuk më pëlqejnë dasmat. Po tash po them kohëve të fundit, po nuk e di që kanë qenë ndonjëherë në shijen time, po për shkak se, do më thonë, kjo mënyra, lloj muzikës që servohen këtu, dasman këtu, a hen gjë është totalisht, sipas me, është jashtë. Ty s'të pëlqen në fakt organizimi edhe muzika që ndëgjohet. Absolutisht, po, unë di që ka përjashtime, edhe ato përjashtime po munduna me i cek, po, do më thonë, nuk, në shumicën e rasteve, përzgjedhja muzikore, do më thonë, pikat muzikore, edhe ajo është totalisht jashtë. Me dëshirën dëgjon dasma? Jashtë fundit kulturor tonit, do me thonë, nuk përkojnë me kulturën tonë organizimet që bëhen. Tash, po tham, ka përjashtime, normalisht që këngëtarët që kanë një pedigree më të madhe bojnë, po besoj bojnë muzikë më të mirë, bojnë atmosferë më të mirë, por ju të gjithë, ka edhe disa këngëtarë që kanë përvojë të madhe, por do me thonë dasmën e shfrytëzojnë vetëm për efekte komerciale tyne, se nuk është që japin diçka.